Dështimi i takimit të një ditë më parë mes kryeministrit Edi Rama dhe liderit të opozitës Lulzim Basha ka zhgënjur ndërkombëtarët, që ditët e fundit rritën presionin mbi politikën shqiptare për miratimin e reformës në drejtësi. Një rast të humbur e cilësoi Brukseli takimin, ndërsa shefja e diplomacisë europiane Federica Mogherini kishte kërkuar që drafti të miratohej me 2/3 e votave. Një reformë e thellë dhe gjithëpërfshirëse e sistemit të drejtësisë ka qenë një kërkesë e hershme e qytetarëve shqiptar. Kjo reformë është gjithashtu thelbësore për hapin e ardhshëm të vendit drejt integrimit evropian. Takimi i dieshëm ishte një rast i humbur, por qëndrimi ynë nuk ka ndryshuar. Kjo reformë duhet të miratohet. Ne shpresojmë që kontaktet dhe bisedimet për këtë do të rifillojnë. Për ne është një reformë e rëndësishme dhe gjithçka që ka thënë komisioneri Han dhe përfaqësuesi i lartë të BE-s mbetet e vlefshme. Zëdhënësia e Mogherinit përsëriti se drafti legjislativ që ngjendet përpara deputetëve reflekton rekomandimet e Komisionit të Venecias dhe është në përputhje me standardet europiane.